Personazhet e njohur të botës së showbizit mbërritën në qytetin indian të Mumbai për të marrë pjesë në dasmën e djalit të miliarderit indian Mukesh Ambani. Lista e gjatë të ftuarve të famshëm përfshin emrat e njohur si Kim Kardashian dhe Khloe Kardashian, aktorja Priyanka Chopra dhe bashkëshorti i saj, këngëtari Nick Jonas. Të pranishëm në ceremoninë e dasmës do të jenë edhe ish kryeministri i Mbretërisë së Bashkuar Tony Blair dhe kryetari ekzekutiv i Samsung Electronics J.E. Lee. Dasma e Anant Ambanit dhe partnerës së tij është finalizimi i festimeve disa mujore që janë mbajtur në Indi. Javën e kaluar këngëtari i njohur Justin Bieber performoi për qindra të ftuar në një koncert para dasmës. Në mars Rihanna performoi gjithashtu në një ngjarje të veçantë traditore në shtetin perëndimor indian të Gujaratit.